Bullgaria është përfshirë nga protesta masive kundër komunitetit rom, të cilin e bëjnë përgjegjës për nivelin e korrupsionit dhe krimit organizuar në vend. Rreth 2000 bullgar marshuan në qendrën e kryeqytetit Sofje kundër mafias dhe komuniteteve parazitare, siç u shprehën ata. Vdekja e një tëriu që u aksidentua me makinë nga ata afërmit e një klani mafioz të minoritetit rom, u pasua nga protesta dhe akte dhune. Presidenti Georgi Parvanov bëri thirrje që të jepet fund gjuhës së urrejtjes. Protestojmë kundër qeverisë dhe elitës politike, mos ndëshkimit dhe korrupsionit, tha njëri nga protestuesit. Kryeministri Bojko Borisov dhe presidenti Parvanov thirrën një takim të Këshillit Kombëtar të Sigurisë. Më pas kreu i shtetit i kërkoi medias dhe politikanëve të ndalin gjuhën e urrejtjes që nxitet nga ekstremistët. Tensionet në vend vijnë në prag të zgjedhjeve presidenciale të 23 tetorit. Kandidati së djathtës ekstreme, Volen Siderov, kërkoi rivendosjen e dënimit me vdekje dhe shkatrimin e getove të komunitetit rom. Demonstrata nacionaliste u shtri në disa qytete gjatë javës. Komuniteti rom përbën 5% të popullsisë në Bullgari, vendin më të varfër të BE-s, që përpiqet të dalë nga recesioni thellë ekonomik.